Këto ditë pranë zyrës arsimore në Malsinë e Madhe kanë mbërritur rezultatet e provimeve të maturës 2016 nga Ministria e Arsimit, të cilët nëpërmjet Agjencisë Kombëtare Shtetërore të Provimeve kanë shpallur rezultatet e arritura në 4 provimet e maturës. Rezultatet e provimeve nga maturantët në Malsinë e Madhe këtë vit kanë qenë më të larta se vitet e kaluara, ndërkohë që në lëndën e matematikës këtë vit ka pasur një rënje të mesatares krahasuar me vitet e mëparshme. Në qoftë se i referohemi maturës shtetore 2016, sezoni i parë, disa dhëna statistikore janë si më poshtë. Për provimin 2-1, gju, shqipe dhe letërsi, kanë marrë pjesë 338 maturantë, kalueshmëria është 96.1%, nërsa nota mesatare 6.3. Për provimin matematik 2-2, kanë marrë pjesë 327 maturantë, kalueshmëria është 85%, nërsa nota mesatare 5.24. Në provimin gjuhë huaj 2-3, kanë marrë pjesë 323 maturantë, kalueshmëria është 94.4%, nërsa nota mesatare 7.08. Për lëndët me zgjedhje Z1 dhe Z2, kanë marrë pjesë në lëndën me zgjedhje Z1 304 maturantë, kalueshmëria 88.3%, nërsa nota mesatare 6.12. Megjithse kalueshmëria ka qenë në masën 85%, nota mesatare është vetëm 5.24%. Në 4 provimet e maturës këtë vit, me notën 10 janë vlerësuar 25 maturantë në gjuhën uaj dhe 12 maturantë në lëndët mesgjedhje. Në lëndën e gjuhës shqipe dhe matematik nga Malsia e Madhe, asnjë maturant nuk është vlerësuar me notën 10.